Ok, vjojnë diskutimet në parlament, por do të kalojmë pak në palatin e kongreseve. Është kolege ati Anila Kolgjini, e cilë do të nësillë detajet më të fundit nga panajiri librit për të parë se si është atmosferën në këtë ditë të dytë. Anila, përshëndes, prego pak atmosferën në këtë ditë të dytë. Të përshëndes timi, unë në fakt ndodhe në palatin e kongreseve në ditën e dytë të panajirit, një nga ngjarjet më të mëdha të kulturës dhe të letërsisë shqipe. Atëherë që në orët e para të mëngjesit, që prej orës 9 është hapur dita e dytë e panajirit, ku atmosfera është mjaft e ngrohtë dhe mjaft e gjallë. Ajo që shihet dhe që vihet tre është se ka një interes të shtuar për librat, ku të pranishëm të shumë kanë qenë fëmijët edhe të rinj. Gjithashtu nuk kanë munguar edhe moshat e treta, të cilët kanë treguar interes për librat. Konkretisht ata janë dalur më shumë tek librat shkencor dhe librat historik. Tani në fakt ashtu siç edhe dje është ora e drekës dhe siç shifet njerëzit kanë ikur mbase për të rikthyer edhe më vonë. Qytetarët në fakt kanë pasur mundësi që në orët e para të mëngjesit të takojnë shkrimtarët për kthyes të ndryshëm, të flasin me ta, të takojnë, të marrin autografe të ndryshme. Panajiri do të jetë i hapur në fakt deri të dielën, kështu që të gjithë do kenë mundësi të vinë, të shohin më nga afër titujt e rinj, të takojnë sërish shkrimtarët të cilët do të jenë gjatë gjithë ditëve të pranishëm, si dhe të marrin pjesë në aktivitete të ndryshme që do të zhvillohen në stenda të ndryshme, si dhe të takojnë edhe njerëz të kulturës dhe të artit. E kuptoj, Anila, nuk e di, ka pasur dhe sot numër të shtuar fëmijësh, sepse dje ti më the që kishe fëmijë që të cilët ishin të shumë të numër këtë ditë të dytë, si është, më trego pak. Po, dhimi, në fakt numri i fëmijëve është shumë i lartë edhe në fakt është e çuditshme sepse këtë vit ka pasur një numër edhe shumë të lartë librash me tituj të rinë dhe shoh që fëmijët kanë shumë interes, duket se teknologjia nuk po ndikon te këta. Shoh shumë fëmijë që janë në stenda librash, tituj të rinë, bahen aktivitete për fëmijët, fëmijët kanë pasur mundësi që të takojnë dhe autor të ndryshëm, të shohin, të njohin librat e rinë, si dhe kanë bler dhe librat për dhurat, për motra dhe vëllezrit e tyre. Ok, Anila... Panajiri në fakt do të qëndroj hapur po, deri më datën 7... Po. Jo, vio, Anila, deri ku qëndroj hapur, po. Panajiri do të qëndroj hapur në fakt deri më datën... Po, deri më datën 17 nëntor. Ok, Anila, përshëndes, faleminderit shumë për raportimin që sot dhe atmosferën që sot nga panajiri librit, pa tjetër do tjetë dhe çmimet që ti i përmëndë dhe gjithka tjetër, kështu që i bëjmë thire të gjithë qytetarëve të Tiranës dhe vetëm të vrapojnë, sepse duken është një ambient, është një mënyrë shumë e bukur për të kaluar disa orë mes librave, kjo është gjëja më e bukur. Okay.